Përshëndetje. Sot në lëndën e gjuhës shqipe jemi tek grupi I kryefjalës dhe grupi I kallëzuesit. Kompetenca është njohuri gjuhësore. Ajo që ne synojmë sot është që të identifikojmë me ndihmën e pyetjeve kryefjalën dhe kallëzuesin në fjali. Të përcaktojmë me ndihmë fjalën bërtham në secilin grup. Situata e të nxënit, grup emëror kryefjalë, grup folior kallëzues. Çfarë na duhen? Fisha me grupe emërore dhe grupe foliore. Rikujtojmë njohuritë për fjalinë e thjeshtë. Si fillim, theksojmë që fjalia e thjeshtë ka vetëm një folje. Pra është fjali e thjeshtë në rastin kur ka vetëm një folje. Fjalia është një grup fjalësh ose fjalë e vetme e lidhur sipas rregullave gjuhësore. Fjalinë e thjeshtë e kemi ndarë në dy grupe, fjali e thjeshtë më e vogël dhe fjali e thjeshtë më e zgjeruar. Fjalia e thjeshtë më e vogël na jepte një informacion të saktë, por informacioni ishte shumë I shkurtër, kurse fjalia e thjeshtë më e zgjeruar na jepte një informacion, por në këtë rast ishte më I zgjeruar, më I saktë dhe më I qartë. Kryefjalën ne e kemi gjetur me pyetjen kush, cili, cilët, cilat e të tjerë. Kallëzuesin foljen e gjejmë me pyetjen ç'bën. Besoj se këto I kujton dhe I ke të qarta. Për këto folëm në orën që kaloi. Tek libri kemi një shembull ku kemi një fjali të vogël dhe një fjali më të zgjeruar. Gjithmonë fjalit janë të thjeshta, pra fjali e thjesht e vogël dhe fjali e thjesht më e zgjeruar. Tek fjalia e thjesht e vogël, jepet një informacion I saktë. Mësuesja shpjegon. Por, se çfarë shpjegon kjo mësuese? Ne nuk e dim. Thjesht mësuesja shpjegon. Ndërsa tek fjalia e dytë, që është e thjesht e zgjeruar, informacioni është më I plotë dhe këtë e shikojmë tani. Mësuesja ime e gjuhës shqipe shpjegon me pasion të madh. Pra, mësuam që bëhet fjalë për mësuesen e gjuhës shqipe dhe mënyrën se si kjo e shpjegon mësimin. Fillojmë tek fjalia më e vogël. Mësuesja shpjegon. Kush shpjegon? Mësuesja, pra është kryefjala. Ç'bën mësuesja? Shpjegon. Se përdorëm pyetjen kush? Sepse mësuesja është frymor, është njeri. Dhe për njerëzit përdorim përemrin pyetës kush. Tek fjalia e dytë e thjeshtë kemi grupin e kryefjalës, mësuesja ime e gjuhës shqipe, që është emri bërtham, që është fjala mësuesja, dhe tek grupi I kallëzuesit kemi shpjegon me pasion të madh. Fjala shpjegon është bërthama e grupit folior, ndërsa mësuesja është bërthama e grupit të kryefjalës. Në grupin e kryefjalës, në përgjithësi, fjalë kryesore është emri, pra fjala bërtham e grupit. Pra në grupin e kryefjalës, fjala kryesore është emri, pra është bërtham e grupit. Konkretisht, kryefjalën e kemi të shprehur këtu, e kemi të shprehur me emër. Por, ne dim që atë mund ta shprehim edhe me përemër. Sot ti do mbash mend vetëm që në grupin e kryefjalës në përgjithësi,
fjalë kryesore është emri, pra po e thekson mësuesja, në përgjithësi, fjalë kryesore është emri, pra kjo do jetë dhe bërthama e grupit. Në grupin e kallësuesit, fjalë kryesore është folja, pra në grupin e kallësuesit, fjalë kryesore është folja. Gjymtyrët që plotësojnë emrin fjalën bërtham quhen gjymtyrë të dyta ose gjymtyrë plotësuese. Edhe këtë ti e di shumë mirë, sepse në momentin që ne kemi ndarë fjalën në etiketa, i kemi lëvizur këto fjalë brenda fjalisë, i kemi hequr, kemi parë që fjalisë nuk i është prishur kuptimi. Pjesët kryesore mbajnë kuptimin kryesor të fjalisë. Pjesët plotësuese e plotësojnë kuptimin e fjalisë dhe e bëjnë më të qartë atë. Shikojmë disa shembuj konkret. Kam shkruar mësuesja fjalinë më të vogël të thjeshtë dhe fjalinë e thjeshtë të zgjeruar. Fjalia e parë është djali doli. Por se nga doli djali dhe cili djalë, ne nuk e dim, tek fjalia e dytë unë e kam zgjeruar dhe kam dhënë më të plot informacionin. Djali me flok të verdh, doli me nxitim nga klasa. Kush doli me nxitim nga klasa? Djali me flok të verdh. Ç'bëri djali me flok të verdh? Doli me nxitim nga klasa, pra doli. Shikojmë që fjala djali dhe fjala doli mbajnë peshën kryesore tek fjalia, pra janë fjalët bërtham të grupeve të tyre. Fjalia tjetër, Edlira shikonte. Se çfarë shikonte Edlira, ne nuk e dinim. Edlira e vogël shikonte nga dritarja e shtëpisë. Kush shikonte nga dritarja e shtëpisë? Edlira e vogël. Ç'bënte Edlira e vogël? Shikonte nga dritarja e shtëpisë. Pra Edlira dhe shikonte janë fjalët bërtham të grupeve të tyre. Ushtrimet do t'i punojmë së bashku. Miru dëgjofshim dhe punë të mbarë.